Luiz Ejlli pa diskutim që di të dhuroj shfaqje për të gjithë fansat e tij, ai mundohet her pas here të jetë super aktiv në rrjetet sociale, madje fansat i kanë kërkuar atij që Luizi të ketë një shfaqje bamirësie, në kuptimin e fjalës që të mundohen të vinë të gjitha ato persona të cilët nuk kanë mundësi të paguajnë biletën për të paguar pijet apo diçka tjetër. Pra, Luizi të jetë i pari ndër këngëtarët që arrin të bëjnë një koncert, një shfaqje e cila do të jetë totalisht falas për parë se si një këngëtar performon live. Nëse Luizi do ta bënte, pa diskutim që do të ishte një duartrokitje për atë si artist, por kjo mbetet për të parë dhe nëse Luizi do ta marrë në konsiderat apo jo.